Suzume i Makoto Shinkai bëhet filmi 8 anime me fitimet më të larta në histori. Filmi i fundit i Shinkait është bërë një nga publikimet më të mëdha të vitit. Pas 29 javësh në kinema, filmi më i fundit anime i Makoto Shinkai, Suzume no Tojimari, i njohur gjithashtu si Suzume, më në fund përfundoi shfaqjen e tij teatrore japoneze më 27 maj. Suzume arriti të shiste 11.5 milion bileta, me një të ardhur të brendshme të vlerësuar prej 14.79 miliard yen, afërsisht 105.3 milion dollar. Një të ardhur kaq masive e bën Suzumen filmin e 8 anime me fitimet më të larta në historinë japoneze. Për më tepër, ai është gjithashtu filmi 14 me fitimet më të larta të gjitha kohërave në Japoni. Ky sukses kolosal do të thot gjithashtu se Suzume është filmi me fitimet më të larta të Makoto Shinkait deri më tani, duke të i kaluar 14.23 miliard yen, afërsisht 101 milion dollar në konvertim aktual. Ky sukses kolosal do të thot gjithashtu se Suzume është filmi me fitimet më të larta të Makoto Shinkai deri më tani, duke të i kaluar edhe fitimet e anime së më parshme, Weathering With You. Suzume gjithashtu fitoi sukses masiv në tregun global. Vlerësohet të ketë fituar mbi 321.5 milion dollar në mbar botën. Jo vetëm kaq, ky film i Shinkait arriti të mbajë renditjen numër 1 të biletave në shumë vende. Më e rëndësishme është filmi me fitimin më të lartë në Indi, Korenë e Jugut dhe gjithashtu Kinë. Jo vetëm kaq, ai në fakt arriti të jetë filmi japonez me fitimet më të larta të gjitha kohërave, si në Korenë e Jugut ashtu edhe në Kinë. Ashtu si çdo film që ai ka bërë ndonjëherë, Suzume është shkruar edhe nga vetë Makoto Shinkai. Dhe ngjashëm me veprat e tij të mëparshme, historia e Suzume është përshtatur gjithashtu në një roman dhe një seri manga. Romani u publikua tashmë në Japoni në gusht 2022, ndërsa manga filloi serializimin në tetor 2022. Vëllimi i parë i mangës Suzume doli në mars 2023. Makoto Shinkai ka prodhuar një numër të madh filmash anime, të vlerësuar nga kritikët dhe të preferuar nga fansat gjatë gjithë viteve. Dhe që nga suksesi global i Your Name në vitin 2016, ai ka thyer rekorde të panumërta me çdo punë të mëpasshme, me të rinë që bëhet më suksesshme se e kaluara. Në këtë moment që ndodhemi, nuk është një egzagjerim të thuhet se Makoto Shinkai është një nga regjisorët japonezë më të suksesshëm të gjitha kohërave. Udhëtimi i 17 vjeçares Suzume fillon në një qytet të qetë në Kyushu, kur ajo ndeshet me një djalë të ri i cili i thot: "Po kërkoj një derë." Ajo që gjen Suzume është një derë e vetme e gëryer që qëndron drejt në mes të rënojave, sikur të ishte e mbrojtur nga çdo katastrofë që goditi. Në duke i hipnotizuar nga fuqia e saj, Suzume zgjatet për dorezën. Dyert fillojnë të hapen njëra pas tjetrës në të gjithë Japoninë, duke shkaktuar shkatërrim mbi çdo që është afër. Suzume duhet të mbyllë këto portale për të parandaluar fatkeqësi të mëtejshme. Yjet, Perëndimi, Qielli i Mëngjesit. Brenda asaj mbretërie, ishte sikur e gjithë koha të ishte shkrirë së bashku në qiell. E tërhequr nga kjo derë misterioze, udhëtimi i Suzumes është gati të fillojë. Du, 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 du